Përmirësimi i shëndetit përmes parandalimit dhe trajtimit shpeshherë nuk ka qenë në fokus të kujdesit të shumë qytetarëve shqiptar. Vite më parë, përgjithsisht individët i drejtoheshin qendrave shëndetësore vetëm kur ju shfaqeshin simptomat. Ndërsa sot qytetarët Durrësak, të pyetur për televizionin Adrianet, pohuan se kurin vizita edhe në rastet kur nuk kanë asnjë shenjë të përkeqësimit shëndetësor. Kam pasur një mjek këshill që po kaloi 50 vjeç duhet kontrollohesh herë pas here. Edhe kur është shofim të arsyshëm. Edhe për kulturë, drejtore, sa e të kemë nevoj, vetëm ku bëj? Jo, unë bëj edhe atë check-upin, i bëj gjitha, check-upin i ka që gjitha. Jo, jo, një në vitë. Edhe për një vizitë, ta di më se si e kemi gjendjen tonë për Covidit. Ju përgjithsisht sa herë shkoni të bëni vizita? Po tash i neve njëmë, dy muaj, njëmë, një muaj, si të kemi atë? Papa, shkoj. Sa shpesh? Shkoj një në 6 muaj. Megjithatë, kanë nga ata qytetarë të cilët ende vazhdojnë t'ju drejtohen qendrave shëndetësore vetëm kur ndjen keq dhe vënë re simptoma. Ne shqiptarët përgjithsisht e kemi zakonin, kur smurimi keq atë shkojmë ke doktorat. Se kur jemi mirë themi se kemi problem. Kur ndje vetëm keq atëre shkojmë bëjmë vizita edhe doktori s'ka çfarë të bëjmë në ato raste. Si të vim, po që është mushkoj, po si është sa shkoj këtë? Kur smunëre, kur dhe në shkoj. Qasa ndaj kujdesit shëndetësor mund të ndikohet nga kushtet sociale, ekonomike dhe politike shëndetësore të një vendi, por kohët e fundit, veçanërisht në Durrës, vëmëre se shumica e kanë kthyer në kulturë kujdesin ndaj vetes.